Nuk jemi në kështjellat e Francës e as në vneshtat e Italisë, por kemi ardhë në fshatin Zym të Hasit, ku dikush ka bërë një kompleks dhe një bujtin që ofron shumë çka. E çka ofron kjo bujtin, ku gjindet, e shumë çka tjetër do ta mësojmë vazhdim. Përshëndetje. Mirë se zgjatëm. Mirë se keni ardhë. Si e? Ai mirë. Faleminderit. Ju si kalut rrugës? Mirë, faleminderit. Kemi ardhur pak me po bujtinën e juaj. Mbjanjeshëm. Pas dëshirë me na tregu pak vendin. Po patjetër. Shkojmë pra. Adnora, na tregon sa kohë është kjo bujtinë edhe çka ofron se cili ka? Okay, kjo bujtin është e tipit tradicional, pra e një kulle, simbolike një kulle shqiptare. I ka tri kate, kati përdhes dhe kati parë dhe i dyti, që janë të destinume për bujtin e mësafirve dhe organizimin e akomodimit mësafirve, varsisht se si që kemi me ndu planin në zhvillimor të këti biznesi. Përdhesa i ka këto elemente që po i shofim, recepcioni, ku bëhet pritja dhe akomodimi i mësafirve pasaj. Kemi pjesën e kuzhinës që mësafirë që vinë në këtë bujtin, kanë mundësi me përgatit vetë ushqimin. Dhe kjo pjesë e salës që ushqimin e përgatitur e kanë mundësi për me servu në këtë hapsirë. Pasaj është edhe një pjesë që mund me shpizu për shëndrem, ditor, ose me pi një kafe, me një pauzë, që kanë gjajshme. Po ashtu i kemi edhe banjët anën tjetër. Pra kjo është hapsira komplet e përdhesës. Kati i parë ka dy apartamente. Apartamenti i parë ka dy dhoma gjumi me banjo. Faktikisht na jemi tek apartamenti numër 2. I ka dy dhoma gjumi me dy banjo dhe pjesën e terasës. Po ashtu, po patjetër. Po ashtu i kemi edhe pjesën ku mujmë me përgatitë edhe grill ose diçka ngjashme për mysafirët që janë të akomoduar në këtë apartament. Pra, na nuk lëshojmë dhoma për një dhomë për shifte, po vetëm me apartamente. Për shembull, 4 veta akomodohen këtë pjesë ose 4 tek apartamenti numër 1. Tash mvaret prej mysafirëve sa janë, po i kemi edhe hapësirën nalt pasaj që e shohim më vonë. Dalim ta shohim pak po për terasën. Këtu ndodhemi tek pjesa dedikuar për sporte. Janë gjitha llojet e sporteve, me thonë që luhen me top, handbolli, volejbolli, tenisi, futbolli, e kemi ping-pongun, basketbollin, po ashtu e kemi edhe këndin e lojrave për fëmijë. Dhe pjesa para bujtinës është pjesa e pishinës, me cilën mujmë relaksu akomodusit dhe mësafirët tanë. Ky kompleks është investimi një bashkatvetari i cili jeton dhe vepron në Kroaci. Në shenjë dashurie për vendlindjen, pritet që investimet këtu të jenë të vazhdueshme.